Loku ma i mirë për kretëve. Ua loku, që bënë ti? Që kërti? Ua thuj loku të të ti? Ua thuj loku të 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 një më loku? Që halli kërti? Që halli ke? Ke halë në bashki? Po ti? A, kush më pjerdhë mua ti e bi... Ik, ovedha, jam të bloki, ovedha. Qa bërë? Urdhërani, urdhërani. Ovedha, më bëj një kafe, ovedha. Motra, të dugem gjo si vlaun të vlaji, e? Ua, kush qënë ka, ka si djari malit, vdek shaure a i është. Pa tja i vrar, i vrarë, ku je? Na mëtë ma lokë tërti. Që ato thonë ti, kanë zbrit nga bregdeti, e në vilë e kujtën që janë hala me dhimpë. Kapshë! Kapshë! Është tonzë! Ore, më më falë mua ashtu! Më më falë mua ashtu, ore, se të kapa nga veshët e të molla si lopë! Oh, si nuk kam një grushtë të fortë! E tja fusë ma lokët mu më stë ma kynë! O, vëdha, më një mua ti vëdha? O, më tra, po më stë një atë kësha për 400 copa, ore! Po të një aderzi ullu atje, tja i ora i që puno në bashki, ora se s'ngujtoj të emri, të prezentojemi. Oje. Unë motra jam Berta, ose shkurt Liberta, të mbushët goga Liberta. Mashallah, mashallah. Po ti si e ke? Unë e kam vafangullë. O kështu, të mbushët, të mbushët. Të mbushët, të mbushët. Gjo, motra, vafangullë, unë jepja sa tëme, more vesh. Ashtu dhe, ore unë të njo, ti vdekësha të njo. O, vdekës i shala, kusht ka prumë t'i ronë të... Ore tia i ore që puno në bashki, Gjino Maloku, ambazador të bloku. Ambasador... O, motra, që picore? Se, keni e në ashtu këtu? Ore... Qa të doj zëmra jo dhe vetën fol, hapu! O, vëdha, më boj i kafe me ujqesmi. Kena besim të bashkia. Ujqesme? Qova derzi, qova, i vrari, vrarë, na, na. O, jepi loku ti ujqesmi, jepi loku. Ore, ka rëm pjaca ma loku të ujqesme. Edhe s'ka pardhive ma loku, po i thoni të shirë. O, o, kapshë, na, ore, na, së të karigën do. Na, na, mene, qohë, ore, qohë, pritë. Sa rëmë pri pushtetja... Ullu si njeri, aderzi, ullu. Sa rëmë pri pushtetja, së karigja, së të mamë, u pëthëm ta. Ore, o, kapshë, kur do le skraparë liti, ore? Po, skraparëti kam qenë në më, dekësha. Dekëti se në kapil bilajër ti. Qa, thua, ore? Sa kënë rëmë pri pushteti, as plaka ime nuk ullet mo me mu. Pse, ore? Kanë frikë më se esi për i pune. U ka bo për dëja si shpje Big Brotherit. Pse, matra? Jaf për jaf, del ka një, hik. Ua, qafua. Bëj vëdhajt, bëj vëdhajt. O zëmra, do të sjell motra jo të një kafe të të mblevi zëmrën. O, mosh një një. La bëri boj, s'ka siti, hajde. La bëri, la bëri. Kishe në zëtë vla më përpare, dilshim dhëk, e në vite kamarjeri të rëpëjonë, si zëtëni. Kishe shifte në gjutë të knu, se knote ose kongë dzef bekës, ose tarif dushës. Kose të shi, Mariola, Maja, Poni, wow, wow. Wow, pia të helmoft, pia. A si hodhe shikë qumë shpër vetës. Wow, kafshë, nuk e pi do të të qumë është i ore. More vesh, mora thuaj. Po vëdha, po se të bëshë vëdha, ti mirë shumë mirë. Unë jam shumë mirë, po, do bëjmë edhe më mirë. Do bëjmë më mirë? Po, ore, më shiko mua këtu që të sjell kafetia, ore. Unë edhe për një ditë tre javë dhe ika për pjetë fluturova. Ke kopshi zoologjik, a? O, zëmra, qa thua ti, ore? Të kopshi do kësha vajve gjithë qef motra jote, po ke di lënë vënd një nërë dikët atje për ne? Ku ka atje? Atje dhe ujku në kanë zjerë në rrugë të madhe, kërko shpi me qëralu madhi, nuk po gjendë. Do iki, motra, do iki, për pjede, di qalë... Lartë, a? Lartë, ore, fare! Roje ki pëdëja? Oh,
kapshë! O, shtonë! O, kapshë! Kujtë i thua roje tjore? U si më ka ka për ti? O, zhina! Kullë me zhina! O, zhina, zhina, zhina! Qarë, qarë! O, shirin e në tërëmën e këtë në arti se loku pas kapi figun të pret pëmën. Pariore! Ku ke të prertin o njerë pëmore, vdekësha për gjo motrën? Kus ka pëmë tironi shalë? Jo, motra, motra, dojki lartë, ore, për pjetë, për pjetë. O, për pjetë, për pjetë, e në ti, a hap rasin, në ti këtë me thonë. O, ore, ku ka shqiptarë që nuk e hap rasin? Po, po, unë s'kam nevojë. Po si, a ke master shkencore në ti, si puna ime? O, kafshë, kam burmotre unë, ore. Bobi! Bobi! Burmotre, ore! Gjo motrën të dhe tani. Unë kam një motër e kam të martuar me një burë. Vdekësha, ore! Se me burë e ke martu motër, nga? Vdekësha, ore, me burë. Dëgjo këtu, tani. Dëgjo, tani. Bobi! Ky buri motrës ka një dajo. Dajva ka një qupe dhe ka qupe në konvikt. Qupa në konvik ka shoqe, një shoqe në shoqe së motrës e ministres. Do t'a sjellin ministre këtu, do t'u japë kafe motra jote, o t'i bëjnë mua betin për mua edhe... Ajde, fluturova unë, fluturova ika! Rof prasje, loku! Qa thua, ore? Qa thua? Po, qa thua ti? Po, ju e pasi zjadrë ti, po kishe ko, kishe shqef në kotë ma lokë vërti. I shko shë tjetëri të cizet njeri, i thushe. Ma lokë ti, ma lokë unë, kete ty me më fut në punë. Qa thua, pas ka shukolaj farë, ore, vdekësa. Në mytë të ti. Po, ore, po. Në mytë të dha, shajni po ju e dha. Oj, ju do një gjithë drejtora. Nga jeti, ore, nga jeti. O, pritër ti, këta du një gjithë drejtora, arti. Ma lokë tishe shefe, i policë do të i shkredi, arti. Qa thua, ore. Në kini mytër ti. O, ka jeti ti vetë, mirë unë. O, kafshë, jo për mburje, po unë jam nga Tropolena. Vdekësa. Që ka martu tropoja me tepelenin, o, zina. O, kemi ne kopen. Oh, see you.